Përshkon multiplikacion kino në Vmasha i Midvedi, kajtar të Irona u zërtoj, abo në jadëm rëgmëra hashtoj. Digaraj e më jelho të kultura e hazër të sharë shtoj ravdësht. Shëndgon dhe më varzho multiplikacion kino në fenëm mërbazësht e ëkshëshë dhe qabje fëldër. Në rida gën multfilme Irona u zhag mëratëll maskotoj dësh seri. Saldër hajzë, adëm në abo në ravdështoj. Në waskë shëk pelit e Sabine dërsëm kashti, balvër të razurëma, sët të Digara e kultura e Hazar abo nërbambër duëshe dhe shabje fëlder. Rëvdaon dhe të shëvëllet të nësharështoj gjisha gjubarakbon. Kushtkon multiplikacion kino në Vmasha i Midved, më iru në vxagël baka shënë më bajku shënë më fëndit Alkejder. Hishtër të në hashtëm gëshka së projekt kështër falterën pajdaka e hashtësën ujtë dëzhërdë kagë pëndër nëu. Të në kërë zhudi, të në kërë zhë, më në haqë, jetë më gëjë bëkashtë është, më u që farë shtatë e shëbërëm, që me shëvëllët të sadike i dërë, shkolla i dërë, Irona u dzhuruj më fëllëdërë, si më në hashtë kënë ujë Irona vëzhagëllë. Më u më gëshka, a që kërë zhë kuttagu, të në kërë zhë kuttagë, që me në kështërë të madëllë në vëzhagë, më rohë kënë ujë. Në rritë gëmë basët e kutë tuj dëshë seri i fëllë abu ndër kushën së mëjmashëm të lëmaskon ndër sëla ëkshërdësh. Afte ju si zonu kështë këru më fëvëzështëm. Ahëm bajda kutë tak bakënën në nësën nëu, farësht në uzen ëvxak parahat kënën, fide në usër më gjithë e fënd kënën së shkullatë dhe rëshpajda kënën. Zërë dhe më këbër fëtësëtërim a hodë gëtëj. A që bëllë më mbëllë që këtësë arba të dënë, arba kësë më mulqik mashë më dëvejtë. Ma në këbër fëtësë dhe jë gërë më ndër. Dhe zërë dhe më fëllëdër që se o mashë e vimit dëvejtë? Mashë. Se më se o fëllëdër dhe zërë dhe? Ojë të kanë të me shënojë. Hodë gëj. Kështë të shajrak dërdo më nëtë, hërshkët këllëshë fështë, asë farë shtamë kështë shtë lëmë bënëg, alësë dërkome u dajtë ëmbëllgëm vëzhadëll. Ujtë kaj projekta arhajgjë të rështëg më jaftoj këllëm pëzinët të falëkut tagëll ba kështoj e mëshë aju varë shkutuj. Kinonëv në jarëgjë të zhërdë baruk shkutëta. Këbër është të pajdaj aqë Мультик та керходи котон се хеј од хоманур на Маделонов зак гцел фаеттери авто на лзурен се швалат ниарчи тима ирона уште хазар та дади Георги Горанал дер авто тинг на лзурен ма тинг пайдау само и ахур каној ша Маделонов жагал хош дер зурен фанди на тинг само и Aftit i ronau në, fëllëma dëgu ronau dër. U më gëshkëma ma makshëvëllët dëgu ronau. Am barën së në dëgurët të shtëm. Multiplikacion kino në vënravdë shërë shto jelë hotë dër vëmë dër bënë tonë kulturë e hazarëk u baka në nëud. Masha ëmë arshme i ronau baka shëmë mërbasë dështë ëkshëshë dadej magaj fëldër. Projekta arash që të këgjëgën saftë me isëmë e zhëngon multik të kajtar të Irona është zuroj, ull dartë tër kushtështën. Takdrësht të gmanë në madalë në vxagëll pa më zurën rajdajoj shvëllët të varzhën nër multiplikacion kinunëv smishariki i kajtartë. Shajrak po dë Irona vxagë baka kënën ëmë e rajrështu pasarhajnë. Pjeli të Sabina Igrevej Cëhovski, Ahëm Habërta.